intereson mendimi i opinionistave, nuk më intereson mendimi i të tjerëve. Mu nuk herë më pyet kërkush qysh je. Në një. Në dy, për mu nuk është etike, do të thonë nëse unë kam një problem, për shembull këtë rast me ty, edhe më të fol me ty dhe jemi veç tre veta, mu çu turr, me nga, për mu gjuhë drejt meje. Se ti nuk je në lëkurë teme, edhe nuk je në gjendjen teme, që do të thotë, për shembull, ty mu të bëhet gjashtë veta kundër, pa të vetë ty qysh je. Po ngam. Për mu s'është etike, edhe është një super të keq nëse ti nga në momentin që një keq. Unë erdha veç me diskutu që të punën pse po menon që në avokata, tash Po ngam. Avokata se dol në krah vetëm një individi, edhe personi që më lëndu jem kun une. Ngam, Edhe unë këtë s'po du me qel, po nëse mund është veç personalisht për vetën tone. Po, Se për mu është diçka e vdekun. Për që ata nuk po du me Na jemi falën, edhe u kry kjo punë. Lavendëri jemi falë, e ka pranu, edhe jemi në rregull, se edhe dje unë kur kesh nalt e rikthej temën kë Klodi, edhe kjo tha, ju në zona, jo së më zonë e zemreme. Po qel tema, për shembull, sikur Klodi, tash këtë rasti, edhe vjen për shembull pa jiri kjo dhe thot që ti pe qel temën, unë s'po qeli tema. Jo, ngam, se a përshë tu përmen, tu përmen, tu përmen, a përshë pe qel ma shumë ti, unë e vesh kështu... Jo s'pe qeli, thash nuk po du me qel. Okej, s'po qeli. Ti pe qel, ti më thire për që të punë për me qel, unë e kum kry, unë e kum varros. Unë e thira vesh për punën e avokatve. Se vesh që ato në jam prej. Që kjo është dhe avokat? Si qëre, a i bjen që unë jëm konë avokat për shembull edhe kur të ka thonë ty Labinote degenerume dhe jëm shkua Labinote në tavolini kumule dhe i kum thonë nuk duk dush me bë këtë dush me shku me kërku falje. Po dallon me thirë individ, dallon me thirë individ, veprimi dhe me folë enkas me ta, edhe dallon një love e madhe, me gju një individit, Ato e kum jep menimin tem edhe këto e kum jep menimin tem. Po, këtu i gju love, kallabllak. Në kallabllak mu Po që ato jem konë? Po mu s'm keni lon me trajtu as problemin tem. Po ti, Okej, unë vesh për punë, a ne s'po du me i vesh te avokata, edhe vesh ato. Po, që kjo për mu nuk është etike. Po. Unë jem e zoja, mi dal avokat vetës teme. Normal, normal, që je zoja, po super e zoja je. Komenti tjerëve, përderisa unë nuk e kërkoj, për mu është i panevojshëm. Po dhe po, ata merr mendja që këtu njëri ka më të jep menimin, edhe nëse se lyp vesh pse është pjesë. Po, po pse pe gjenti momentin kur mu po mbohen ketë kundër, kur në kam ndjesinë e keqe për mbrana, edhe jem personi që jem e lëndume. Gjima mu ti një njere, kur kum folë seriozisht, ju kur po ja i kare, se nëse dikur ai po i ngon humori jam, njerë mund më më thonë edhe kur një që afrona. Se jam njeri i mirë kuptueshëm, po edhe jam njeri i ndishëm. Ai mund më ndodhë në mënyrë spontane, sikur atëherë që the ti, po pa dashje. Arsye pse s'kum kërku falje, është pse unë nuk kom pas asnjë tendencë. Asnjë tendencë, zero tendencë drejtim teje për më të bu mundi keq. Se unë jam një tip që po ja i gare dhe kur unë po ja i gare me ty, e ki drejtën e botës me bu edhe ti me mu. Normal. Mandej ti që se ki pjesë natyrës me bu ai gare, Jo, është diçka tjetër shka, ajo po, tem mos jeni tjetër ki. se ato e kena fol. Po. Veç unë që të punën e avokatëve është që to Labin e ke marrë edhe ke fol me ta. Po. A mu nuk i ke gjumë, bashkë kur ka pas një problem direkt me mu m'ju gjuhë të tonë. Jo, tash ti ngam, se edhe e ka ndodhë, bile ka ndodhë edhe kështu që kena diskutu A mu nëse kom bo që të veprim kur, për shembull të shebune ti, tjetër, tjetër, tjetër. Unë hala se kom Unë gjuhë nuk asnjë një muj me person. vendos ku kom e kom prezent edhe çka kom e ni. Unë për veti vendosi. Unë për veti, momentin që të thumboj një person të tonë, unë Nuk kur nuk është shkoj më bojë gjashtë. thumbim në momentin që jep menimin tënd. Nuk është thumbim me jep menimin Për tënd. mu nuk është etike një personi i cili është lëndu, më gjuhë 6-7 veta dhe mos me lon as problemin që ka me personin fjalë. Për mu s'është etike. Se unë s'disha me cilin mu merr, nuk mu isha me trajtu ato çka është ndodh, plus për shembull që unë isha Po ti me kon ashtu ti e merr atë çikën, çush ke në fund lavanderi, çaj sa në fundit kish ndodhë pare. Nuk ka kërku. Po ti me po personi kërku. që lëndu, ajo do të me kërku. Jo, unë se ku lëndu ato. Ai le të jetë tani se për çata se. Krye që to, që kjo është kjo se s'po du me zgat një temë e cila ka mbaru. A ne hiç s'po du me hi. Hiç. Unë vesh pjesën e avokatëve, a bëden. Për mu është etike, kur një njeri është u ndje keq, mu qu me nga, si të njën, që shpe kanë zakon, ju vetëm për këtë rast, po se cilin, momenti që rinë dikun, Po dhe, për mu s'është etike, se a bën me ditë që ata njerë që vrapujnë, me qka e ushejnë trurin edhe shpirtin e tyre. Nëse, vesh pak, nëse unë s'ja kum kërku, askuna, do më thonë këshillën, kritikën edhe kyqen në një problemi të cilin jam e zoja me zgjedh vetë, atëherë çdo koment i tjerëve është i panevojshëm. E nëse të tjerët kyqen, veç të ngjyj pak, edhe nuk krijojnë debate, do më thonë individuale, që shumë të krijuan, edhe tentojnë veç me probleme të tjerëve, me ngjy, për mu është lojtar i dopt, edhe është avokat. Shumë rregull e ki. Amo storjen ti mu ma kallzove mu personalisht. Në fillim, atë kujtohet. Storjen që që ka ndodhë. Jo, thash veç ma ka thonë, unë s'kum tentu. Po de, tani unë jam shku e kum diskutu edhe me të, edhe kur i kum marrë me të dyja ta beden, menimet, unë i marrë edhe e kum bo qatë menimin tem, për që ata nuk erdha me ngjy, as nuk erdha me atë tendencën si kur tjerë që s'janë konë dijeni pa rastin hiq. Për mu është e ngjyme, për mu është e ngjyme. Po nuk është ti momenti, për mu është e ngjyme. Pse ma kallzon pra? Për mu është e ngjyme, nëse unë ta kallzoj individ, është diçka po. tjetër, nëse ti kyçesh në temë, veti i gjashti, veti i shtati është ajo ngjyme. Një lojtar i fort, po në sytë e mi, krijon situatat vetat. Amo nuk shkon në tema të tjerëve, veç të jepi një koment. Se me jep koment, dim gjithë, gjithë. Me dhonë opinione, dim gjithë. Po në momentin... Veç pak, me kriju situata, edhe më ballafaqu me një kallabllak njerëz, ajo është superfuqi si çifti jem. Në rregull, po edhe është shumë normale që në momentin që ti mu ma kallzon një histori, unë me ta jep një menim. Po unë nuk e kom ditë as çka është ai llaf. Po, Te din që e vetë që ato, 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 ato. Mu kundër, Jo, jo. Përderisa mu më ke kthy kundër, ti pe din shumë mirë. Se ti a komenton kur din. A din për çka t'u kom kthy kundër? Ose për çka u kon po, kundër? Për fjalën. Për fjalën. U kon ma shumë për puna që në momentin që dhe mu ma thë dikush një llaf të keq, unë që tash ta bëj shkurt pse ma the. E pse rolin avokatit gjithsecilit? A do të qyre, nëse unë e bëj gabim, kam veç pak. Nëse unë e bëj gabim, dënimi është mbi mu. Po ke jo në rregull është, po këtu mrena po jo mbi ty. Ça, nuk më i mshel sytë edhe vesh. Po unë s'po them ti msheli, po krijo situata tua. O, nuk po jo me ngjy, se për mu je lojtar i dobët nëse ti shkon veç e ngjyn. Jo, jo, po për mu je lojtar i dobët. Unë ke qëllimi ke që nuk është dikush avokat momentin që jep një menim për një çështje Po ti jepe mentimin, po mos e gjej situatën kur jam unë e lëndume. Po ti nuk... Mos e gjej situatën kur jam e lëndume. Për mu, ma etike është me ardhë më vetë qysh je. Po shumë në rregull ajo. A je ardhë me bo? Po që ato jena kom qënë se kum ditë as çka është ai llaf. Po, ti komentu, që është edhe se din edhe komenton, që jo, jo, po nuk e kum ditë llafin që atëherë në momentun e kur më ke tregu ti. Apo kupton? Që kum tregu ne? Kur më ke tregu për situatën që ka ndodhë që u ardhë ka thonë, se kum ditë çka është llafi. A ke kuptu fjalën, edhe masanej prapë se prapë, ka e more drejtimin ti? Unë e mora drejtimin që pse o vlla është dashtë me prit. Ka e more drejtimin? Po unë e di kur fole, unë leje si marrë kërkuna kur me fole. Unë, jo, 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 unë jam shku edhe asoj i kum thonë që është po, llaf i po, keq. Pse ma the, në shpak, pse ma the ti mu një fjalë, sa to s'po du me përly se na e kena krye. Po. Kjo është veç mes meje e teje, se tani po dalin prajmat edhe po menojnë që unë gjithë ditën po foli për këtë jo, jo, realisht ju jeni ata që po hapni këtë Unë erdha për me diskutu punën e po, avokatëve. Po, i njëjti sen edhe për Klodin që hapi temën që unë e kum mbyll me Elionën, Do me thonë, mu Olta, unë vlerësoj ta gjithë ditën ti ke fol. Nuk unë folën e. Po. Ju jeni ata që po, po i hapni këto tema, që unë i kom mbyll këto tema. Unë erdha veç me diskutu pjesën që më takon mu. Takon ty, po ti, ti në sytë e mi ke gabu. Okej, në sytë e mi ti ke gabu. Unë të thash, një lojtar i fort, krijon situatat vetat edhe ballafaqohet vetë. Unë po. kesh ajo që ballafaqova me 6-7 persona aty. Njeri i gjallë mu s'më pyeti qysh je, ose qysh po ndihesh. Po, A kam unë familje, a kam unë nonë, a kam unë motër, a kam unë vëlla. Mundet me u thonë edhe që është situatë e jemja në pikën që ti mu më konsideron avokat në momentin që jepi unë menimin tem. Përderisa s'ta kërkoj. Jo, anë. Përderisa unë s'ta kërkoj po edhe e mbron. Këtu mrena, E mbron, e ke mbrojt zotni, e ke mbrojt. O normal që. E ke mbrojt. Kënë e kom mbrojt. E din ti kënë e ke mbrojt. Jo, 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 unë e kom. Unë e kom mbrojt çka unë ma ka marrë mendja që mu është e vërteta. E po tash ti vazhdo ka dush, po që kjo është menimi jem, do me thonën që ti nuk po krijon situata tuat, Po këtë në rregull. Ti veç po jep komente për sulti, për të tjerët, mu me jep gjithkush. Mirë po, si çifti jem, mu ballafaqu, do me thonë me gjithë ata se nominimi unë e para dola kundër, unë po të garantoj mas pakti, veç si supozim pe jepi, se unë s'muj me ditë kur Po zakonisht edhe nominimet kur i përmenen nuk i përmenen në renditje, kështu që nuk dihet. Qyre, unë mas pakti po të garantoj me jetë që i kom pas minimumi Nën vota nominim, mas pakti. Po nejse këto janë spekulime, po, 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 këtë që ta që kanë lujtë rolin e avokatave dhe që ndalë, do me thonë, kundër meje, po të garantoj që mu më ka nominu. Mu s'më pengon, se nominimi po, shumë forcon. Po për shta jena orë ma këto, ngëm, na jena orë këto për me, për me konë të nominu me krejt. Tua, po jo me shku veç me ngjy dikën. O, ato unë e pe di, o pe di unë ato shkurt. Unë arsyeja pse unë e thirra për me bo qët llaf, Unë erdha për me diskutu punën e avokatëve, domethënë se dikush ta jep ty, po ti s'po më la më asnjë llaf me kry deri në fund. Banor, të gjithë në dhomën e ndejës. Veç sa ja, din kurgjë ma fell, as kurgjë për me çel tematikën a nena. Avokat, momentin që e mbrun dikën, pa, pa ta kërku kërkush mendimin ti avokat je. Unë e mbroj çka, mu ma merr menja që është e vërteta. Avokat je. Jo, apet po, po, po jo. kuptohemi mos me u kuptu, po në rregull. Jo, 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 për mu, në sytë e mi, unë i qëndroj asaj që e kom nxjerrë prej gjuhës. A pe bjen që unë të kum mbrojt ty kur i kum thonë atij pse t'ja jo, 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 se ke thirrë individ, a mu këtu më ke gju. Më sulë, më tash më Më ke sulmu. Buxhetja?